Po besoj me gjuhë të pastër kështu ki debatu si zakonisht. Pa tjetër. Po. Që kjo është karakteristika jote dhe arma jote ma e fortë. Nuk do të thotë që sot edhe nesër nuk ka debat me ty. As ki ofendu, as ki bullizu, as ki shajt, as. Edhe më kanë bullizu, edhe më kanë prek, më kanë ngucmu, ngacmu. Shumë sendet. Ti je hi me qatë strategji? Te unë e kush e lype gjen. Te ti je hi me qatë strategji? Vallaj, ma mirë me qatë strategji se që e kom ndryshu strategji. A e ki ndryshu do me thonë? Pa tjetër. A e ki ndryshu strategjin a tu ka harxhit loja? Ja, kam ndryshu. Ki ndryshu. Mu nuk më harxhohet kurrë loja. Po menoj që e konsumu. Edhe një vjetë, edhe ty vallaj. Unë mendoj pa keq kuptime. Unë mendoj që Jo, ti më pse keq kuptime, tu jepi, kanu pelle ushtar, jepi mendimet. edhe si tu bë kurgjë. Unë ushtar s'kom pas kur. Vallaj, tu kanu. Edhe tregoj edhe S'kom pas droni. kur. Që Kush? ato droni tregoj shumë mirë ato që të kam thënë ditën e parë. Ai droni ke luje lojën vet. Okej. Ti e din, analizoje. Ja, e kom analizu. Bravo. Sa du të keqen. Vallaj, po ta më Jo, analizoj. me ty këtu në lojë, po, du me të pa jashtë. Po, Jashtë? mos mundesh më bëj. Jashtë sa du të keqen. As ty, as Ja, kërkuj. ja, s'kujt vallaj, vetëm sukses. Normal.